Falënderoj, pyetja që kam për sot është a mundesh me minumëru 10 produkte ushqimore vendore? Vendore? Vendore veç mi rraj, nuk e dim, patligjona, specat, shumë të tjerë. Firma që prodhojnë, firmat vendore? Firmat vendore? Po, uji është uji vitinjes. Uji vitinjes? Po, uji thartë, është uji i... Njo. Njo. Rejt, edhe non tjera. Kishon. Shmi o rejtë se di jenë për tjera, jo, seriosisht. Ku jeton të prej nga jenë? Nga Geneva, në Zvicër. Geneva. Po. Ta shë, so vite jenë Zvicër? Që një 32 vite. 32 vite? Po. Pse ke lëshu Kosova? Për shka? Do të me pyjtë babën të më mune. Po, do të prindi? Po. Ok, në regull, prindi ka dolë jashtë, por tash ti... Por që është që si këtë shqiptarë që jena për jashtë, normal. Po, ti personalisht a ke mendu më këthy në Kosovë ndo njerë, se po besoj tash i vetëm për pushim? Unë e vetëm një, që unë e kur rëndra në Zvicër nuk shonë, e rëndrat vetëm në Kosovë isho. Vetëm Kosovë? Po, faktikisht. Qëfar rëndra she këtu në Kosovë dhe a mendon me hopë, po besoj një ndër rëndrat mund më konë në hopje e biznesit? Po, normal që po, për ata jem edhe këtu. Qëfar, a ke ndo një biznes këtu? Kam me një orë takë temin me siguri që kina me bëndi shka, por nuk është... Qa biznesi ki momentalisht? Është diçka sekrete. Biznesi sekret? Pa. Okay. Në regull, i ndërum. A ke planifiku më këthy krejt me jetu këtu? Jo, përbes jo. Se jo? Po, për momentin nuk janë edhe kushtet, të ne da shofu, ma dikura po, për penzi po. Penzion po, sigurisht se po. Për penzion, ko gëgja ku, po më duket, ko ku për ty? Ka ku edhe s'ka ku, më vore të ne që që marrë në penzion, apo ma përbora, apo i prisëm vitet. Ok, në regull. Edhe një pyetje për fond, a mund është me më tregu ose një mesaj për të rinje që po elqojnë Kosovën? Që të rinje që elqojnë Kosovën, këta do të me punuën ma shumë në qeveria jonë, për më smelquën Kosovën, për më na ufru kushtet e ta shumë. Ma shumë. Qka me ndonë se duhet me ndryshu për mos me dollë rinia jonë? Po mi u dhonë oferta rinijës, mi u konën... Qfar oferta? Po është me qelën ma shumë në... Si me thonën... Për mësime ose pa marë parasyshën diçka që mund është edhe mi ngrejtë të rinjë për mës me ikën jashtë. Rogat mi hypen, normal që duhet mu hypen. Shkojnë Kroaci, shkojnë Kamosën, për që ta në shkojnë? Gjinja, si kur une që kum dalën ose prindit e mi kanë dalën, për një jetë më të mire, dhe ata pëse s'kanë drejtë me dalën? Gjithë kena drejtën me dalën me pasën, ku t'i shojmë t'u për jashtit të orë dhe mërgjim të orë, normal që i marrin lakmi edhe këta tjerë që arrinë këtu vendasë. Me një farë furme, a mund thimi që po bënë thirje për i njën Kosovore të alqynë Kosovën? Jo. Jo, unës kisha pas qef, po kisha pas qef që rogat e jetën për me pasën më të mirë, për më konën gjithë këtu. Kek nësi që të akumë, fajnë dire shumë. Kalofë që mirë.